Anoreksia tek fëmijët është një çrregullim i të ngrënit që merr formën e veturisë dhe bën fëmijën të fiksohet për peshën dhe ushqim. Anoreksia është diçka që prek fëmijët e të gjitha grupeve socioekonomike, racore dhe etnike, pa shumë dallime midis grupeve individuale. Faktori më i rëndësishëm që ndihmon dikë që vuan nga anoreksia apo nga çrregullimet e tjera të të ngrënit është ndërgjegjësimi i tij për problemin që ka. Kjo gjendje shihet më shumë në fazën e rritjes së fëmijëve. Simptomat kryesore janë të vjella, humbje e oreksit, diare, kapslëk, dhimbje barku e të tjera. Është dietologja Anila Kalleshi e cila do të na tregojë disa informacione të rëndësishme në lidhje me anoreksin tek fëmijët dhe se çfarë shkakton anoreksin, si mund ta dalloni dhe çfarë linje trajtimi duhet të ndiqni. Përshëndetje Anila. Përshëndetje. Sot do flasim për anoreksin tek fëmijët. Anoreksia është një çrregullim ushqimor i cili le të themi shfaqet në një moshë të caktuar, por tek fëmijët mund të shfaqet që nga mosha 1 vjeç, 1 vjeç e gjysmë le të themi, kur ato fillojnë marrin veset e para ndoshta zakonet e para të ushqyerit, por gjithashtu dhe përkdelitë e tyre, dhe fillojnë të refuzojnë ushqimin. Anoreksia është një çrregullim ushqimor i cili shfaqet me ulje peshe, pra me humbje peshe. Fëmia nuk arrin të marrë peshë, nuk arrin të shtojë normal, fillon të refuzojë çdo lloj ushqimi, bëhet shumë vicios, por paralelisht me vicios, ai është shumë nevrik, shumë i acaruar, pasi mungesat e lëndëve ushqyese janë të pashmangshme tek ata fëmijë, dhe natyrisht për prindin nuk është një fëmijë lehtë, le të themi. Është një fëmijë i cili ka teka, ka probleme, por është edhe i pashvilluar. Le themi kocka të brishta, flok të holla, ndoshta rënje të nxirje të pjesës së syve nga poshtë dhe një sër problemesh të cilat shfaqen me keq ushqyerjen apo me mos ushqyerjen dhe mos marrjen e vlerave ushqyese që nevojitet një fëmijë. Shihen dhe simptomat për të zbuluar anoreksin tek fëmijët, cilat mund të jenë? Në fakt prindi duhet të jetë shumë i kujdesshëm për të njohur mirë arsyet pse fëmia është po ka këtë refuzim ushqimi, le të themi. Dhe kuptohet, gjëja e parë është ekspozimi ose prezantimi me ushqime të reja tek fëmijët. Fëmijët pra sapo janë ndarë nga qumshti i gjirit dhe kalon në një mënyrë tjetër të ushqyerit, kuptohet, ato përpiqen që të marrin ndoshta ushqime që atyre i shijojnë. Mund të jenë të kripurat, mund të jenë të ëmblat, por mund të jenë edhe që i refuzojnë në mënyrë kategorike të gjitha llojet e ushqimeve. Është periudha e dhëmbëve, periudha e cila shoqërohet me dhimbje, me mos rehati, pa gjumësi dhe këta fëmijë fillojnë në këtë mënyrë duke shmangur ushqimin, pra duke bërë kokfort le të themi për atë çfarë ata kërkojnë. Megjithatë, anoreksia nuk shfaqet vetëm në këtë moshën e fëmijëve të vegjël. Ne kemi edhe fëmijë në shkolla, të cilët si presion ndoshta mund të kenë ndoshta bullizmin që ndodh nëpër shkolla, pra ti je i shëndoshur pak ose ti nuk je si shoqjet tua dhe detyrohesh të futesh në një refuzim ekstrem të ushqimit, duke shmangur të gjitha llojet e ushqimeve, le të themi. Unë kam njohur fatkeqësisht shumë fëmijë anoreksik, të cilët kishin një peshë trupore ekstremisht të vogël, le të themi kishin një zhvillim. Një fëmijë moshës 11-12 vjeç kishte një zhvillim të një fëmije të moshës 5-6 vjeçare. Dhe kuptohet në gjatësi, në brishtinë e flokëve, në brishtinë e kockave, pa fuqi, i përgjumur, i këputur, nuk ka fuqi të eci shumë, të vazhdoj shumë, të mësoj pse jo nuk është produktiv. Pra e njësër shqetësimesh dhe faktorësh të cilat janë të lidhur me anoreksin edhe kuptohet që janë të dukshme për prindin. Pra një prind nuk e ka shumë të vështirë të kuptoj nëse fëmija është anoreksik, pra është nën peshë ose një fëmijë pse jo edhe nëse është mbi peshë dhe obez. Është imazhi i parë, paraqitja e parë ajo që tregon se ky fëmijë ka një problem. Natyrisht edhe po ti bësh analizë atyre fëmijëve, patjetër që do kenë deficienca me vitamina, minerale, vitamina C, vitamina D, me kalciumin, me hekurin në përgjithësi, pra kanë tendencë që të bëhen fëmijë anemik dhe një sër problematika të tjera. Si mund të ndihmoj prindri në momentin që shikon që fëmija ti ka shenjat e para të anoreksisë ose po shikon një ndryshim në fizikun e tij ose në sjelljen e tij të ushqyerit?
Në fakt, kjo gjë duhet të jetë shqetësim shumë I madh për prindin, pasi e thashë më parë, mungesa e lëndëve ushqyese është vendimtare për një jetë të shëndetshme në vazhdimësi të familjes. Që të thot, një fëmijë që është I ushqyer mirë, pa tjetër që të ketë një jetë shumë të shëndetshme dhe kur të rritet. Por një fëmijë që është keq ushqyer, që ka deficienca, pa tjetër që të shëgjërohet me problematika dhe sëmundjet të ndryshme, le themi edhe sëmundje kronike, pse jo, sëmundje kardiake apo sëmundje të tjera, të cilat do të shëgjërojnë gjithë jetën. Kështu që unë mendoj që një prind duhet vërtet të shqetësohet në këtë rast, natyrisht për të kërkuar ndoshta patjetër ndihmën e dietologut, por edhe ndihmën e një psikologu, pse jo, apo një neurologu ndoshta, sepse anoreksia nervore është një sëmundje e cila është përveç se çrregullim I mënyrës si ushqehet, është një çrregullim nervor, le themi. Pra fëmia fillon të krijojë një ide për ushqimin, një ide për mënyrën se si duhet jetoj, në mënyrë krejt të gabuar. Kështu që është një punë kolosale, le të themi, prindi duhet të punoj shumë fort me këtë fëmijë në mënyrë që ti ndryshoj jetën këtij fëmijë. Ndoshta duke filluar duke u ushqyer ai vetë së bashku me fëmijën, apo duke gatuar së bashku me fëmijën, apo duke gjetur mënyra interesante për ta joshur fëmijën drejt ushqimit, në mënyrë që fëmia t'i rikthehet, natyrisht duke I folur për pasojat, për shkaqjet, për problemet që mund të ndodhin në organizëm, kuptohet, jo të gjithë fëmijët arrin të kuptojnë ndoshta çfarë mund të ndodhi me këtë fëmijë, por gjithsesi është një mënyrë shumë interesante le të themi për ta joshur fëmijën. Ndoshta duke marr ne shumë shpesh kemi parë pjata të mbushura me ushqime që krijojnë fytyrat e personazheve të dashura të fëmijëve ose pse jo edhe pjatë të ketë personazhet e dashura të fëmijëve në mënyrë që fëmia duke u habitur duke parë këtë personazhe pse jo të konsumojë diçka që është e mirë dhe e shëndetshme për fëmijën. Nëse nuk ka mundësira ndoshta për t'i marrë ushqimet e gjalla, ushqimet e pagatuara shumë apo ndoshta ata refuzojnë konsumimin e gjethrave të ndryshme që bëhen në shtëpi, pra kërkojnë gjëra pak më të lehta, pak më të thjeshta. Atëherë le të përdorim ca truke, le të themi. Për shembull, nëse ne do jepim një gotë qumësht, pse jo, të miksuar brenda mund të kishim pluhur arre të grirë imët, bajame, lajthie, të cilat kanë vlera kalorike dhe ushqyese të jashtëzakonshme për fëmijën. Pra të mundohemi t'i kamuflojmë brenda, për shembull, supën t'ja bëni me lëngun e kockave, I cili do kishte vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Por gjithashtu në këtë lëngun e kockave të kishim zierë brenda perime, të cilat do t'i hiqni më pas për t'i mos t'i dalluar fëmia, sepse mund të ketë fëmijë të fiksuar, për shembull, imbir kishte një periudhë le themi 3-4 vjeçare, që spinaqin e kishte të fiksuar nuk e fuste në gojë. Edhe pse ai e konsumonte çdo ditë në supra të ndryshme, e konsumonte në formën e smoothit, ai po ta shikonte të gjallë dhe kishte absolutisht të pamundur, domethënë kishte një refuzim të çuditshëm. Dhe si puna e tij natyrisht janë shumë fëmijë, të cilët e refuzojnë për një arsye apo një tjetër, por gjithmonë prindi duhet të gjejë alternativa të ndryshme në mënyrë që t'ia miksojnë pa e kuptuar fëmia që ai po e konsumon këtë ushqim. Po tek adoleshentët, vëmë re që anoreksia është pak më përhapur. Në fakt anoreksia le themi që është e përhapur tek të gjitha moshat. Unë ndjek shumë shpesh dhe shoh shumë shpesh edhe vajza të mëdha në moshë jo adoleshente dhe jo vajza, por në moshë të madhe që nuk arrin ta perceptojnë ndoshta ndryshimin dhe kalimin nga kjo fazë në një fazë tjetër, në një fazë të jetës së shëndetshme. Dhe në adoleshencë është diçka pak më e vështirë le të themi. Vajzat prezantohen me pasqyrën më shumë se kur ishin fëmijë, prezantohen me njohje të reja, me mjedisira, duan të bëjnë pak figurë më shumë ndoshta përpara një shoku të klasës apo një miku, pse jo. Dhe në këtë mënyrë, pa kuptuar se çfarë po bëjnë, ato mund të bëjnë anoreksike të tmerrshme. Le të themi, unë kam njohur persona që për 6 muaj ka konsumuar vetëm një gotë qumësht dhe një kokër mollë, që është ekstremisht shumë e dëmshme dhe kuptohet që ka pasur mjaft fatalitete në këtë fazë, le të themi. Por ashtu siç njoh këtë persona, njoh edhe persona të tjerë të cilët konsumojnë shumë dhe e mendojnë që nuk kemi çfarë të bëjmë ti konsumimit të tepërt dhe pastaj kalojnë në një fazë të dytë që është bulimia, që është po e njëjtë me anoreksinë nervore, le të themi, siç rregullim ushqimor, siç rregullimi të menduarit dhe si problem neurologjik, por
në një mënyrë tjetër, pra ata pacientë që konsumojnë, domethënë krahasuar me anoreksikët, të cilët e refuzojnë në mënyrë kategorike ushqimin dhe janë të bindur në atë çfarë kërkojnë, dhe ndjehen mirë me veten e tyre me këtë zgjedhje që ata kanë bërë, bulimikët kanë një tjetër perceptim për jetën. Ata e shijojnë ushqimin pafund. I pëlqen shumë, e duan shumë ushqimin, por e duan edhe trupin ta kenë në formë shumë të mirë. Dhe sapo e konsumojnë, sapo mendojnë pra që, okay, unë hëngra diçka, provokojnë të vjedha për të nxirë ushqimin të patretur, pra ushqimi mos të ketë fuqi dhe mos të ketë forcën që ti shkojnë në stomak të tretet në përzor, por të dali patretur në sekonda. Pra kanë bërë atë, i kanë dhënë trurin idenë ngopjes dhe idenë kënaqësisë së ushqimit dhe të shijuarit ushqimit, dhe në të njëjtën kohë, në të njëjtën mënyrë i kanë dhënë edhe përjashtimin e këtij ushqimi nga organizmi i tyre patretur. Gjë që kjo përsëri sjell pasojë fatale, duke pasur parasysh që përsëri këta persona nuk është se marrin vlera ushqyese, edhe përveç se nuk marrin vlera ushqyese, rrezikojnë në kancerin e ezofagut, për shkak të aciditetit të tepër që ngjitet nga stomaku në momentin kur ti e provokon me të vjedha. Gjithë këtë aciditet ngel në përmuret e ezofagut, duke krijuar kancer të ndryshme dhe duke shkatruar atë. Si mund ta trajtojmë bulimin? Programet e shumta, le themi, ndërgjegjësimisht janë nëpër shkolla, unë paktën vetë personalisht kam qenë shumë shpesh nëpër shkolla me tema të tilla mbi anoreksin, bulimin, mbi peshën, mbi peshën, dhe unë shikoj që bëhet një punë kolosale, janë në kurrikulat e shkollës, janë leksione ku flitet për bulimin, për anoreksin, edhe imazhet e shëmtuara të personave, se le të jemi koshientë dhe transparent që imazhet e këtyre personave patjetër lënë shumë për dëshiruar. E thash, çdo gjë është një zgjedhje personale. Do të thënë, çdo kush vendos ti të grupohet në një kategori, le të themi, dhe këta që futen në këtë kategori, pra në bulimik apo në anoreksik, nuk është se bëjnë shumë le të themi kalkulime, as për jetën e tyre dhe as për mënyrën se si shfaqen ata përpara njerëzve të tjerë. Pra, ato janë mirë me veten e tyre, me zgjedhjen e tyre dhe kuptohet që unë do preferoja shumë që më shumë nga mësuesit të ishte një ndërgjegjësim akoma më i thellë her pas here për të ndërgjegjësuar, sidomos edhe personat e veçantë, pse jo, për t'i rikthyer në një jetë normale, në një jetë të shëndetshme, në një jetë pa përjashtime ushqimesh me vlera ushqyese. Personat që kanë në familjen e tyre ose një të afërm që vuan nga anoreksia, janë më të predispozuar që të bëhen dhe vetë të tillë? Edhe kjo varet nga eksperienca që ato kanë. Unë për veten time, besoj që mamaja ime dikur ka qenë bulimike. Sepse unë e mbaj mend që në moshën kur unë fillova të ndërgjegjësohesha si fëmijë, pra diku 2-3 vjeçë, e shikoja gjithmonë që vidhte ushqimin, do të thënë shkonte nëpër dansma, nëpër raste, nëpër festa ose një herë në javë. Ajo e provokonte, se thoshte kam probleme me tëmthin, e provokonte dhe e vidhte të gjithë ushqimin. Natyrisht kishte një trup shumë të mirë, por unë besoj që ndoshta edhe kjo ka qenë një arsye pse ajo kishte vendosur ta bënte këtë gjë pa e kuptuar ndoshta. Kjo gjë mund të ketë zgjatur rreth 10 vite. Dhe unë e kam imazhin, le të themi, më të keqin përpara syve. Atë imazh që më shkrijuar dhe unë historikisht edhe kur udhtoja, bëja një udhim të gjatë që kuptohet kisha trazira ndoshta në stomak dhe më vinte për të nxjerrë ushqimin, nuk e nxjerrja vetëm kur kujtoja imazhin e mamës time, se sa vuante ajo kur i vinte ky moment. Kështu që kjo mund të jetë eksperiencë personale. Mund të jetë një fëmijë i cili shikon mamën që ka të dobët, që refuzon të ushqehet dhe mendon se kjo është mënyra e ushqyerjes, pra mund të jetë model për të mos ushqyer shumë, por mund të jetë edhe një model që duke e parë që prindi ka pasur gjendje të fikti, ka qenë i pa ushqyer, ka pasur probleme të vjedha apo një pamje jo të këndshme ndoshta, mund të jetë edhe kjo që ti e refuzon në mënyrë kategorike të rikthehesh ndoshta në një, le të themi, në një të kaluar, të hidhur, që ke pasur një eksperiencë të hidhur nga prindri që ke në shtëpi. Cilat janë faktorët e rrezikut për anoreksi nervore? Faktorët e rrezikut janë të jashtëzakonshme, le të themi. Mungesa e hekurit është prezente te këta persona, pra janë anemik pothuajse gjithmonë.
janë nervoz, kanë çrregullime nervore, atak, ankth, panik, kanë kocka të paushqyera, pra densiteti kockor është shumë I dobët, masa muskulare e këtyre personave është shumë e dobët, pra pamja është shumë e brisht, është një lëkurë e hollë, e verdhë, e shëmtuar, le të themi. Kanë flokë të brisht, thonjë të brisht, shpesh I shfaqen herpes dhe probleme. Janë njerëz të cilët vuajnë nga migrena, janë njerëz që kanë probleme kriza neurovegetative, kanë skizofreni shpesh herë, janë të papërqendruar, nuk janë shumë eficient në punën, në shkollën ku ata studiojnë. Pra janë nervoz shumë shpejt, pra kanë shumë problematika. Por mund të kenë edhe diare, konstipacion, probleme me sistemin tretës, çrregullimet e sistemit tretës të këta persona janë të jashtëzakonshme dhe natyrisht janë edhe faktor dominant le të themi, edhe për sëmundje autoimune. Ato shumë shpesh janë duke pasur deficienca vitaminash dhe mineralesh, kanë tendencën për të pasur plokshti, lodhje, virusi I parë që vjen ti kapja të persona, ti zërja të persona, pra janë shumë faktorë të cilët ndikojnë jo për mirë le të themi tek këta persona, kështu që unë për mua them që një lloj siç jemi të prekupuar ndoshta për një person mbi pesh dhe obes, ashtu do të ishte duhet të jemi të prekupuar edhe për një person I cili është nën pesh edhe ka probleme me anoreksinë. Cilat janë fëmijët më të rrezikuar nga anoreksia? Zakonisht në moshën sapo fillojnë dhëmbët e parë dhe deri në moshën 3 vjeç kur mbaron dalja e dhëmbëve, fëmijët thash duke pasur problemin e gojës, shqetësime që kanë, mishrat e dhëmbëve të dëmtuara, të ëndërra, të fryra, të acaruara, këto shfaqin një anoreksi, pra një refuzim të ushqimit, sepse për tyve për ta është shumë e vështirë dhe shumë e dhimbshme. Dhe kjo është një fazë e anoreksisë. Më pas vjen një moshë e cila fillon të refuzojnë ushqimet që ato nuk pëlqejnë. Por nuk mund të themi që bëjnë anoreksik, sepse ato kërkojnë ndoshta një mënyrë tjetër të ushqyerit, shumë karbohidrate, ushqime procesuara, ëmbëlsira, çokoladata, fast food, gjithashtu patatina, ushqimet e kripura, pra kërkojnë këto gjërat e procesuara që përsëri janë të dëmshme, por një pjesë e mirë e tyre pas moshës 3 vjeçare edhe në vazhdim fëmijët ndryshojnë mënyrën e të konceptuarit të ushqyerit dhe fillojnë të ushqejnë në një mënyrë tjetër, pak më vicioze le të themi. Është mënyra që ata zgjedhin vetë për të ushqyer dhe kërkojnë të përpiqen të konsumojnë ushqime të cilat I ofrojnë shumë karbohidrate, le të themi picat, makaronat, orizin, por gjithashtu lëngjet e frutave, të cilat jo nuk janë ato frutat që ne I shtrydhim në moment, pasi nuk kanë fatkeqësisht atë sheqerin e tepërt, edhe ato ngjyrosësit aromatizuese të cilët I bëjnë fëmijët të tërhequr më shumë, pra preferojnë lëngjet e frutave të cilët serviren të paketuara. Gjithashtu përpiqen të konsumojnë ushqime të cilat përmbajnë shumë kripra, le të themi patatinat, krekërsat e ndryshëm, baked rollsat apo gjëra të cilat përsëri janë të dëmshme për organizmin e tyre. Preferojnë personazhet e famshme nëpër paketime të ndryshme dhe nuk dinë se çfarë ka brenda paketa, çokoladat, ëmbëlsirat, gjërat, ushqimet e procesuara, të përpunuara, sallamet, proshutat, ushqimet të cilat janë të dëmshme për këta fëmijë. Më pas një fazë tjetër, është faza e adoleshencës, në shkollë, ku fëmijët bëhen pak më selektiv dhe fillojnë të krijojnë personalitetin e tyre. Dhe në sajt të këtij personaliteti të tyre, ata fillojnë të grupohen, le themi, dikush fatkeqësisht shkon mbi pesh dhe obez, dikush tjetër preferon një stil jetese shumë të shëndetshëm, ushqim të shëndetshëm, aktivitet fizik të jashtëzakonshëm, merren me shumë sport, bëjnë shumë not. Por ka edhe nga ato të cilët janë tash anoreksik, edhe që në pamjen e parë ju mund t'i dalloni shumë kollaj, pra me ato rathëzim të syve, ato lëkurën shumë të brisht, të hollë shumë, ndoshta le të themi ato kanë një kërrusje të kurizit dhe është e dukshme shumë tek anoreksikët dhe gjitha mosha le të themi kjo gjë, sepse kockat nuk kanë fuqinë për të zhvilluar, për të ushqyer mirë, për të qenë për të pasur densitetin mjaftueshëm. Edhe këta persona pra në çdo gjë kanë një detaj të dukshëm, le të themi. Kështu që unë besoj që në çdo etapë ne jemi të aftë për të dalluar ku kërpohen këta fëmijë, cila është ideja e tyre, cili është qëllimi I tyre dhe çfarë ndoshta logjike në mënyrën e ushqyerit I ndjek këta fëmijë, le të themi. Faleminderit Anila. Faleminderit shumë, është kënaqësi.